Prej një kohe të gjatë tashmë, çështja e higjienës brenda shtëpisë së Big Brother VIP Kosova ka qenë një nga temat më të diskutuara, jo vetëm mes vetë banorëve, por edhe jashtë mureve të shtëpisë, në opinionin publik dhe në rrjetet sociale. Ndjekësit besnik të formatit kanë shprehur vazhdimisht pakënaqësinë e tyre, duke komentuar me të madhe mungesën e përkujdesjes dhe përgjegjësisë së banorëve ndaj hapësirave të përbashkëta, të cilat janë thelbësore për bashkëjetesën. Pamjet e transmetuara gjatë ditëve dhe javëve të fundit kanë qenë mjaft shqetësuese. Çrregullimi i vazhdueshëm, dysheme të mbuluara nga papastërtia, enë të palara për orë të tëra, ushqime të lëna jashtë frigoriferit dhe mbeturina të shpërndara në kuzhinë e ambiente të tjera, janë bërë pjesë e përditshme e shtëpisë që dikur konsiderohej luksoze. Kjo situatë ka krijuar jo vetëm një pamje as pak estetike, por edhe një ambient të rënduar, duke ndikuar në humorin, shëndetin dhe marrëdhëniet mes banorëve. Pavarësisht vërejtjeve të shumta dhe thirrjeve të vazhdueshme nga vëllai i madh për më shumë kujdes dhe disiplinë, duket se situata nuk ka pësuar përmirësim të dukshëm. Përkundrazi, neglizhenca ka vazhduar, duke bërë që durimi i produksionit të arrijë në kufit maksimal. Si pasojë, pak minuta më parë, alarmi u lëshua në shtëpi, duke sinjalizuar një vendim të rëndësishëm dhe ndëshkues. Në një komunikim të drejtpërdrejtë dhe pa ekuivok, vëllai i madh u bëri të ditur banorëve se për shkak të mungesës së higjienës dhe mos respektimit të rregullave të bashkëjetesës, çmimi i madh është ulur me 2.000 euro. Kështu, shuma që fituesi i këtij edicioni do të marrë aktualisht ka zbritur në 171.000 euro. Një goditje ndjeshme për të gjithë banorët, të cilët janë në garë për të njëjtin qëllim. Por ndëshkimi nuk mbaron këtu. Vëllai i madh dha gjithashtu një paralajmërim të fortë dhe të qartë. Nëse nuk ka reflektim të menjëhershëm dhe nëse higjiena nuk përmirësohet dukshëm, vendimi për zbritje nga çmimi i madh do të përsëritet çdo të diel. Kjo do të thotë se çdo neglizhencë e mëtejshme mund të kushtojë banorëve mijëra euro të tjera, duke rrezikuar seriozisht vlerën finale të çmimit. Ky vendim pritet të sjellë tensione, debate dhe ndryshime në dinamikën e lojës, pasi tashmë çdo veprim apo mosveprim i banorëve ndikon drejtpërdrejt jo vetëm në jetesën e përditshme, por edhe në shpërblimin final. Mbetet për të parë nëse ky ndëshkim do t'i bëjë banorët të reflektojnë dhe të ndryshojnë sjellje, apo nëse shtëpia e Big Brother VIP Kosova do të vazhdojë të përballet me të njëjtin problem edhe në ditët në vijim. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.